Ju lironi zon Luizin, poezia për Kjarën ishte teksti im. Mbrëmjen e djeshme, një nga të intervistuarit për Big Brother Live nga shtëpia, ka qenë edhe aktori humorit Julian Deda, një prej 5 finalistëve të këtij edicioni. Ai ka folur lidhur me eksperiencën brenda shtëpisë, planet që ka kur të dalë jashtë dhe në një moment i intervistës, ka sjellë në vëmendje fituesin e edicionit të dytë të Big Brother VIP Luizelin. Juli Rufen se Luizi me anë të një teksti të tij ka propozuar partnerës së tij Kiara Titos. Luizi ka propozuar Kiarës me një tekst timin: "Mo Juliet, unë do ta djeg Shkodrën, është e imja ajo." Kështu që shprehet Juli. Sa kaq, një përgjigje ironizuese vjen prej Luizit, i cili shkruan teksti është i Sandor Uçit, por nejse.